对不对？我讲的过去啊。刚转你刚转。他那个。这枪的十六转。他那个。转的。Hold for the position, telephone. Hey! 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 Yo, yo! There's montage! Pak gdje sam normalno reći tako jedni futbolist da je ataka na dreda da veda, pa je zjedan, u zjed, no koš se problem, i pa zjed će. Mi se dume ekipe, po mene kalendar, bo ne pak je sada, bez se sve jemen vegu. Šte ti čka që më të shmangaj, prezident, pa u për buj, ishte, që ka shmangur Skënderbeu, kjo, sada t'ila me ere? Kjo ishte e nëzitim, e letarët janë nëzituar, e kënë mos koordinim, ishte mos shumë nga pjesa informimit, sepse normalisht nuk mund të merë një vendim tjilë, sepse është një ekip futbolli dhe në gjitho problem, në gjitho gjithë do tjetë brënda familjes. Bojkotet të tila prezent janë disa herë të pa tolerueshme, do të ketë masa ka që futbolistëve? Nuk po flasim për masa, e këton është të mëne qëju një nëzitim i futbolistëve, besoj që futbolistëve do të reagojnë vetë ashtë në fushën e lojës, sepse futbolli luhet atë karjerën e bëjnë fushën e lojës dhe nuk e bëjnë në për duke u marrë me mediat dhe duke u marrë me bojkote. Bojkoti është, me përpër ishte, them, është nxituar, sepse humor, nuk e di në qarë vethanësh, po qdo gjë u sjarua dhe jemi me ekipin shumë regull. Pas jenë bërë dhe pagisët e futbolizme, që tash me i këtë një bjuru, patë dhe një takim në vetëbolizme, por i pam nga tonet, nuk ishte tonet të ngritra, duke se më shumë diskutua për një Skënderbej në fushën e lojës. Nëse këto nuk është, ne nuk jemi mësu të i bëjmë të zgjidhim gjërat me nervozizma dhe me bërtitura, po folëm normalisht, ashtu si shflitet, ata kërkojnë një të drejtë që normalisht u plëcuat, është e drejtë atyre, ashtu e menduan, ashtu e bonë, por e gjithë atër, klubi ka regula, ka dhe sankcione në shumë kurde. Nërkohë, një të nëshë me të paraqitet e ekipi dherën në këto momente? Nuk është se jem një knaj, sepse ekipi Skënderbeu nuk mund të ishte në këtë pozicione. Investimet që me gjithë se ne jemi të deklaruar që nuk marim pjesë, jemi në proces gjysor, të shmë dhjet me këmë nga qeshori marë presim në vendimin përfundimtar të që do bëhet me Skënderbeu, por së këtë Skënderbeu nuk është pak investuar, është investuar për të qenë në vëndet e larta të klasifikimit. Në pritet për merkaton në hyrje dhe në dalje për Skënderbeu, a më në zbarët e detaj? Jo, merkaton në hyrje dhe në dalje nuk diskutohet që ka, do ketë, gjithmonë Skënderbeu është i hapur, nuk është bërë penges kur për lojtarët premtues që janë, ne edhe në momentet shumë të sukseshme, kemi qënë që kemi pas, kemi edhe në mes merkatos, në mes të sezonit kemi bërë merkatos, sepse ne nuk më pengojnë, gjithë ta që ka një perspektivë shumë më të mirë jashtë vendit. Për momentin, ka emra konkretë që janë në listën të uaj për të larguar? Emra ka qarkullojnë, por nuk është se ka gjithë konkrete. Në momentin që do kemi një gjithë konkrete dhe ndashur, do të abëjmë diturën edhe juve. Dërko, duke se qeshori është i largët, pra kërë të prisë një vendim, jini optimiste në pritit e një përgjigje pozitive? Besojmë shumë ke gjukata federale, sepse është e vetë me gjukatë që merë vendime dhe nuk merë vendime, sepse ne dim që KASI dhe UEFA aty janë po aty të njëjtët dhe nuk është se ishte surpriz për ne vendimi i KASI, por gjukata federale është diçka tjetër dhe aty presim drejtsinë. Taka dhe që në përme ekipin dhe ditë në shtunë këtu, apo dhe largohat? Jo, dhe largohat, do rikëthejem për sëri. Prezentoj dhe diçka të fundi, do rikëthejsh atë njërë tek të qështja e ditës, lojtarët pas takimit janë shlyer përfundimisht, nuk kanë më pagat prapambetura, apo do të shlyer ditën e vijme? Janë shlyer dhe është bërë një kalendar për disa nga, po janë mund të jenja 4-5 lojtarë që kanë disa rogat përfambetme, ku janë dy rogat përfambetme, që do i vendoset një kalendar dhe shlyer.